Nëse nuk kemi qytetin e së drejtës, por respektimin drejtave të njeriu të rinda me që ti merresh me këtë fushë si është. Ka ankesa deri tani apo është korrekt? Sigurisht që ka ankesa, ne në fakt jemi duke bërë edhe një raport e kemi në përfundim që ka të bëjë pikërisht me drejtat procedurale të një gazetari të SPAK-ut. Për SPAK-un pa të drejtësia në përgjithësi ka shumë tepër probleme, por në rastin e SPAK-ut në mënyrë të veçantë jemi duke përfunduar një raport që kemi për gazetarin bazën e ankesës gazetarit Elton Quna dhe në fakt në gjitha të procedurë ka disa problematika nga pamja e të drejtave të njeriu të cilët ka pasur ka përcim saktësisht të asaj që është e drejta e tyre për tetuar, ka nisur që të bëjë një hetim me pretendimin se nga brenda vet strukturave të byros kombëtare të hetimit dhe të SPAK-ut kanë rrjedhur informacione që ruheshin nga sekreti hetimor dhe ku kanë vajtur për të hetuar, nuk kanë vajtur dhe nuk kanë bërë asnjë veprim hetimor brenda për brenda atyre personave të cilët duhet ta ruanin sekretin, por kanë vajtur aty ku ishte Halka me dobë që është gazetari. Gazetari paguhet që ta nxjerrë sekretin, po e mbajti. Çdo veprim është kryer ndaj gazetarit që ai të nxjerr burimin me pretendimin se sigurisht duhet të merrej këtë. Kjo ka rastin tanë Hoxhës se më mori bukuria krimeve të rënda mua. Kështu që në këtë rast prandaj kjo është problematikë e cila nuk është të duhet trajtohet. Tash imagjinoje kur kanë bërë me një gazetar në këtë formë, ku ka një sensibilizim të opinionit, reagim të medjave, organizatave, për Erionin, Ilirin e Berishën, Sean Kushkukën, dhe më thona, për Arben Ametajn, edhe me kapë edhe mi gjujt atje të qenë, mi gjujt qenëve, kërkush së reagën, pra ndaj du të me majtë në kontrolë së pakun, dhe më thonë, po me luftu kërëcionin, po do tjetë gjukata që du të ambajnë në kontrolë, ne problemi kërësonë, dhe këtu nuk folëm, jo këtu nuk folëm, që gjë kërkohuja her pasere është edhe më tepër se sa, në kontrolë, të kryeministrit dhe të amerikanëve, pik, të amerikanëve, besoj të kryeministrit, sepse ashtu kanë konë vëzdo për gjukatën speciale, Hashim tha që e kontrolën, në fund përfundoj Hashim tha që i vetë atje i porin. Mund t'i ikin, dhe më thonë, 10 vite kanë konë Hashim tha që kontrolën tribunali, Hashim tha që e përfundoj i porin atje. Po kur përfundoj, kur një faktor më i fort që e i huaj, i tha merrni tash s'ta duhet më. Po jo, ai përfundoi. Deri në atë moment, Artan, kjo do ndodhë me Ramën. Edhe ra, po, ka mundësi. Mund të ndodhë. Po pra, mund të ndodhë. Ja më ja ta them, ndodhi me Gruevskin. Deri tani. Deri tani. E kishim partner, pastaj një ditë dhe pranë që Rama është kundër Spa. Kan ndikuar që Benci të blihet më shtrenjtë. Po Rama kundër Dumanit. Sigurisht, nuk ka frikë, po vetë. Nuk është Rama i lumtur për ekzistencën e Spa. Sigurisht, pra këtë po them. Nuk është i lumtur për ekzistencën e Spa. Po kush do të ishte? Po kush do të ishte? Ora se sot mund të kjo është lajmë mirë, po që do spaku gjithashtu, më konë pjesë e shëqërisë, do të më konë pjesë e shëqërisë, jo për korupcion, për maturi. Dakor, po, edhe s'po vim dakor për gjë, a është ra, sepse tani thot që spaku është instrument i Ramës, Rama po e përdosh për një qëndër.